Banorët e palatit me numër 21 në lagjen 7, apo si që njëtë ndryshe Çezma e Ferës, në qytetin e Durësit, protestuan ditën e sotme për para bashkisë, për të marrë informacione zyrtare mbi punimet e palatit që u dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Banorët e këti palati thonë se nuk kanë marrë ende një përgjigje nga organet kompetente, midis të tjerash, ata adresuan edhe problemin e ndërprerjes së bonusit të qeras. Ne kemi ngelë pothuajse rrugëve, me shtetin kemi bisedu, me organet përkatëse, qendrore, vendore i kemi pregur. Asnjë lloj përgjigje s'kemi marrë. Ne na vjen keq sepse banesa jon, përveç se është shemur para të tjerave, bëhet një allish verish si mas krave. Ne s'kemi asnjë banor që është i punësuar në pushtet ose në qeveri qendrore, në fjalë. Edhe nuk patëm se ku të përplasim, u detyruam të flasim nëpërmjet medias suaj. Ne kërkojmë të rindërtohet pallati. Dhe përveç pallatit, ne kemi hyrë muajin e tretë që edhe bonus nuk kemi të marrë. Kemi ngelur, po thuj se ka shku thika në kocë. Jemi bërë si lipsar. Kemi kaq kohë, pallati është prish nga bashkia, se e dërmojë tërmeti, dhe presim asë si loj si arigi me në lonë që do bëhet, si që i shtekë, jemi pridhja agoma, zdiqa që të bëhet. Banorët u shprehen se janë në pritje për të mësuar se çfarë do ndodhë me pallatin e tyre, duke ngritur shqetësimin përpara mediave. Është e dyta herë që mbledhim media, edhe po këtu para bashkisë kemi dalë, edhe na premtuan që do të marrim një lloj informacioni. Në të vërtetë nuk na kanë dhënë asnjë informacion. Kemi pyetur, kemi pritur, prica të bëhen fondet, as qirat, kemi 3 muaj që s'kemi marrë ato bonuset e qirave. Edhe kjo është një fakt tjetër se tash njerëzit mirë me rrogë janë, japim lekët e rrogës për të paguar qiran e pronaris. Pallati jonë në shëmbur dhe e bukra është se atje është bërë një vend që po ta shikosh të vjen gjuna, sepse është bërë kënd për të hedhur gjithë plerat. Ata kërkojnë zgjidhje të situatës, rindërtimin e ti, duke bërë të mundur rikthimin në banesat e tyre. Unë u lolla të arë për ditë në bashki, jam bo si pas qyrë. I them rojes, du me shku me taku kryetaren. Jo, por që donë, e du më vla se ka met rrugave, s'ka me 100.000 lek pension, ku të shkoj unë? Unë kërkoj sa ma shpet bëhet palati, nuk i du 200.000 lek, du shpinë teme, se du me vdek në shpinë teme më vla. Ne marë bonusin e qëras? Kemi 3 muaj s'kemi marë e bi. Ky pallati banushëm, dikur nga 20 familje, është klasifikuar i pabanushëm nga tërmeti 26 nëntorit, por edhe pse ka kaluar pothuajse 2 vite, banorët mbeten në pritje të rindërtimit.